Trafiku në qytetin e Lezhes është kthyer në një problem mjaftueshmërisht kohët e fundit. Shkaku i këtij problemi është kthimi i emigranteve për të kaluar pushimet në vendin e tyre dhe ardha turistëve të huaj për të vizituar qytetin. Kjo situatë është kthyer në një rutinë kohët e fundit dhe drejtuesit e automjeteve janë të vetëdijshëm se do të mbesin në trafik gati çdo ditë. Një mënyrë e mirë për të parandaluar trafikun është që drejtuesit e automjeteve të jenë në gatishmëri për të bashkëpunuar me policinë rrugore.